dhe patët vizita të shpeshta nga njerëz që u vinin aty. Patëm vizita. Nuk e di Bodrumin sa herë bëri vajtje ardhje Luizi për shembull. E ka bërë Luizi vajtje ardhje, por nuk është treguar as në rrjetet sociale asgjë. Kjo mbetet të shihet tek kepi se sa herë ka bërë Luizi vajtje ardhje, por dua të them që ka ardhur, kjo është për të theksuar që ka ardhur për të sopërtuar Kiarën gjatë gjithkohës. Ah, ishte aty. Ishte. Ishte, është, do të jetë, do të jetë. Ishte në Bodrum çiban syt, vajtë ardhje, vajtë ardhje, ëh. Dhe ka qenë kohë që shkonte edhe në Amerikë, mos gaboj. Se agenda e Luizit u bë më rëndësishme se çdo agent tjetër në jetën time, sepse duhet vinte të shkonte edhe duke u marrë me organizimin ndër të tjera me stafin, merreshim edhe me oraret që duhet të ndërthurëshim. Se ka pasur dhe besoj që Luizi vazhdon të ketë një agent ngarkuar me çfarë mbaj mendun nga kohë që xhironim kepin. Edhe më të ngarkuar. Por ishte Kiara që erdhi, se për ndryshe nuk besoj që do vinte. Siç kuan marrëdhëniet me ta, me krahasuar me të sezonit të parë, fakti që kishte të bëje me personazhe të njohur, në momentin, në kulmin e tyre, si kanë qenë?